Shtyria e fatit të regjistrimeve në universitet ka bërë që mira maturantë që nuk ishën fituar ende një dek të kenë një shans të fundit. Vetëm gjatë datës 28 orë, interesi maturantëve ka qenë i lartë dhe një pjesë e tyre janë shpalur fitues për shkak se është shullur vija e kuqe. Kjo ka ardhur pasi në gjitha universitetet publike ka ende kuotat të lira. Vetëm në universitetin e mjekësis janë rrëth 100 kuotat të lira, dërsa në universitetin e tiranës janë më shumë se 1.000 kuotat të lira. Sot u shvilluar regjistrimi maturantve që ishën shpalur fitues pas shtyrje sa fatit. Si pas Ministrisë Arsimit, janë më shumë se 200 maturantë që janë regjistruar në vetëm një ditë. Ndërkohë, dy fazat e tjera do të zhvillohen në datën 29, 30 e torë dhe 31 e, e torë një në torë. A fati fundit për të regjistruar nëse shpallën i fitues është data një në torë. Ministri Arsimit u bën apel maturante që të registrohen pranë sekretarive mësimore në momentin që shpallën fitues në portalin e klasifikimit. Kush nuk registrohet në degën që shpallur fitues, hiqet nga lista. Ndërko, një pjesë e fakulteteve kam vendosur që procesi registrimit të vjoj dhe në momentin kur të plocojnë të gjitha kodat. Fakulteti Shkencave Sociale thot se procesi regjistrimeve do të vijojë për çdo kuot që do të ngelet e paplotsuar.